Kjo ishte sa i takon çështjeve teknike që ju si bashkësi islame do t'i keni si aktivitete për gjatë muajit të Ramazanit. Mirë po, për audiencën tonë do doja të kthehemi tek historiku i Ramazanit. Si ka nisur të agjëroj njerëzimi dhe kur ka nisur? Pse ka nisur? Këtë pyetje ju të tretë mund të ma jepni në këndvështrimin tuaj. Pasi profesor? Po, faleminderit për pyetjen. Historiku i agjërimit është i vjetër, po aq sa janë të vjetra edhe shoqëritë e lashta, popujt e lashtë, me vetë faktin se historiku i agjërimit është i vjetër, na bën të kuptojmë se sa i rëndësishëm dhe sa me peshë është ky adhurim. Pra, agjërimet kanë ekzistuar që nga koha e grekëve të vjetër, që nga koha e romakëve të vjetër, kanë agjëruar edhe popujt e lashtë persian, edhe babilonasit e vjetër, edhe egjiptasit e vjetër, dhe vetë fakti se agjërimi ka një histori të lashtë edhe të hershme, na mund me kuptu për vlerën, peshën dhe rëndësien që ka kë loj adhurimi, ndërsa në islam agjërimi është bërë farz obligim pra në vitin e dytë hijri. Agjërimi si pas parimeve dhe normave islame naturisht ndryshën, kemi dhe të transformime dhe reformime të këti, i badetit të këti adhurimin nga periudhat e lashta historike. Agjërimi në islam është një prej kushteve bazë themelore të fesë islame, pra një prej 5 shtyllave themelore të islamit. Këte e vërtetën, e argumentën edhe ajeti 185 i surës El Bekare, po ashtu këte e vërtetën edhe thënja profetike, pra hadithet profetike cilat konfirmojnë se bazat e islamit ndërtohen mbi 5 shtylla dhe njëra prej 5 shtyllave themelore të fejes islame, pra është edhe agjërimi. Pra agjërimi i një muji të plotë si që është muji i Ramazanit. Dihet se mujt e vitit janë gjithsej 12 muaj, por Allah Gjeleshanuhu si që ka daluar netet e mdhaja, si që ka daluar muajt e mdhenjë, si që ka daluar ditët e mdhaja, po ashtu ka daluar edhe muajt e Ramazanit prej gjithë muajve, sepse është muajt cilin ka filluar zbritja e Koranit familjar, pra pikrisht në muajt e bekuar të Ramazanit, ka filluar të zbres mshira hynore nga kryusi i gjithësis, për mes pingamerit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, mund në shpirtin dhe në zemrën e pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, dhe aja që e karakterizan dhe mësë te përmi e madhështën muajin e bekuar të Ramazanit, është pikrisht fillimi i zbritjes së Kur'anit famlart, pra fillimi i vendosjes së kontakteve dhe lidhjeve mes qiellit dhe tokës.